Yik kato shukar rom na amare minoritete iste. Yik baro shukar la qimjasar, kaj ujarela e mnakavela but e manushen. Në kushtet e ekonomisë së tregut dhe mundësit për emancipimin shoqëror janë të mëdha. Jo pa gra Rome në përpjekje për të përshtatur me kushtet dhe kërkesat e reja sociale-ekonomike kanë arritur suksese. Por sigurisht që kjo nuk ka qenë lehtë. Është dashur shumë mund dhe sakrifica. Le të ndjekim intervistat me disa gra nga minoriteti rom, të cilat kanë siguruar pozicione vendimtarëse në jetë. Unë quhem Miranda Fejzo. Aktualisht punoj në një organizatë që quhet Ndihmë për Fëmijët dhe jam konsulente për trajnimet profesionale. Si keni mundur të arrini këtu? Cilat kanë qenë vështirësitë që keni pasur ju gjatë punës tuaj dhe kush ju ka mbështetur? Sigurisht që fillimet e mia kanë qenë shumë të vështira. Kur bëhet fjalë një vajzë nga komuniteti rom të merrte pjesë në një organizatë rome që u krijua për herë të parë, ndoshta në qytetin tonë, në qytetin e Korçës, sepse organizatat rome në përrethet e tjera janë krijuar vite më parë. Bëhet fjalë rreth diku në viteve 93-94 janë organizuar disa organizata nga drejtues të ndryshëm të komunitetit rom, por në qytetin e Korçës organizata e parë rome është krijuar në vitin 98. Dhe unë kam qënë e para vajzë rome, që them të drejtër më kanë bajtur, që unë duhet të mbaja dokumentacionin e kësaj organizate në mes të rreth 16-17 burash të mëdhenj, unë kam qënë në atë mosh shumë e vogël. Sigurisht që mua më kanë mbështetur, më kanë mbajtur shumë afër, sepse si një vajzë e parë në qytet nga komuniteti rom. Por dhe unë kisha ato vështirësitë e mia, sepse kam qenë familjare në atë kohë, kam patur fëmijë, edhe mentaliteti ka qenë shumë i vështirë, domethënë nuk mundesh që një vajzë apo një grua rome të merreshe me aktivitete jashtë familjes, me aktivitete zhvilluese. Por unë ndjehesha mirë. I kujdesin e ju për familjen? Si çdo nën tjetër, edhe unë ju jap fëmijëve të mi gjithë mbështetjen e mundshme që duhet t'i jap një nën fëmijëve të saj, si dhe familjes, si skutohet. Unë ndërkohë që punoj, kujdesem edhe për fëmijët e mi. Vajzat e mia janë të dyja në shkollë, sikurse edhe bashkëmoshatarët e tyre. Normalisht, sigurisht kam mbatur edhe mbështetjen e bashkëshortit tim. Ndodh që shumë herë tani në këtë kohë më thotë që shiko se ka qenë edhe merita ime që ti ke arritur deri këtu. Në të vërtetë sigurisht që ka qenë edhe mbështetja e ti, por kam qenë unë ajo që e kam kërkuar me forcë ndryshimin dhe që t'jem pjesë e shoqërisë, sikurse edhe gjithë të tjerët. Pak më sipër, përmendët që keni arritur të thyeni mentalitetin që ekzistonte. Si keni arritur ta thyeni këtë mentalitet? Ashtu siç të thashtë edhe më parë, sigurisht që ka qenë e vështirë, sepse vajzat e komunitetit rom kanë atë, nuk dua të them tradit, nuk më pëlqen të them tradit, por mentalitet, që vajzat rriqen nga shkolla shumë mërshëm. Në vitet 12-13, një vajzë rome duhet shkëputet nga shkolla dhe duhet të përgatitet për jetën martesore. Edhe unë nuk i kam shpëtuar kësaj tradite, edhe unë kam qenë pjesë e saj dhe unë jam martuar shumë herët, jam martuar shumë vogël, por që në ato vite të ershme unë kam qenë një nxënëse shumë e mirë, jam marrë me aktivitete sportive, nuk jam shkëputur asnjë moment nga shoqëria ime dhe nga shoqet e mia dhe sigurisht që ky vizion vazhdoi edhe në të ardhmen. Pasi unë u martova dhe nuk i shpëtova dot kësaj tradite, unë gjeta një rrugë tjetër që u integrova në një organizatë që të thash filloi për herë të parë në qytetin e Korçës dhe jam ndjer mirë në shoqërinë
korçare, të them, sepse kam patur gjithë mbështetjen e shoqërisë, nuk jam parë me atë syrin diskriminues, kam ecur me të njëjtat hapa, ritme, si kundër dhe të gjithë. Kam marrë pjesë në shumë takime kombëtare dhe ndërkombëtare. Për erë të parë, kam marrë pjesë në një forum rinor, që organizoi nga Këshilli i Europës dhe kam qenë pjesë e këtij forumi ndër vite deri në një moshë që un kalova e të them në një grua që doja të rriqesha vetë dhe kam shumë dëshirë që të ketë pjesëtarë të tjerë të rinj nga komuniteti rom që të marrin pjesë në këtë forum rinor. Aktualisht jam pjesë e forumit të romve, RTF, në Këshillin e Europës, përfaqësoj minoritetin rom. Ju si grua intelektuale rome, çfarë mesazhi do t'ju jepnit ose do t'ju përcjellnit juve grave rome të tjera në mënyrë që ato të integrohen në shoqëri? Vajzat edhe gratë rome, të them kështu, gratë sepse bëhen nëna në një moshë shumë të hershme, janë shumë të zonjat, janë shumë gra të fuqishme, që jo çdo kush në këtë moshë kaq të re mund të mbajë një familje, mund të bëhet nën, dhe nga një fëmijë mund të lindë një fëmijë, dhe ato përkushtohen me shumë kujdes dhe i kushtojnë fëmijëve të tyre një rëndësi shumë të veçantë. Por unë do të doja që jo vetëm vajzat, po do t'i bëja një thirrje gjithë komunitetit rom, që këto vajza kaq të vogla nuk duhet i martojnë në një moshë kaq të hershme, dhe ato vetë duhet të ecin në jetë. Që do të thotë, ato duhet të arsimohen, sepse arsimi është e ardhmja e gjithkujt, dhe nëse nuk do kenë mundësinë e arsimit, ka mundësira të tjera që duhet i kërkojnë në jetë, duhet të kërkojnë formimin profesional që të kenë çka të bëjnë në jetë, duhet të punojnë dhe të fitojnë pavarësinë ekonomike, sepse është shumë e rëndësishme që të jenë të pavarura ekonomikisht, se vetëm kështu do të ecin fuqishëm në jetë, do të jenë të zonjat për veten e tyre, për fëmijët dhe familjen, sigurisht edhe për shoqërinë. Si e keni emrin? Unë e kam Ida Jetë. Sa vjet keni që punoni me këtë biznes? Unë me këtë biznes kam 25 vjet që punoj. Si keni arritur juve deri këtu? Me një sakrificë, do të thënë duhet të bësh një sakrificë që të futesh në një biznes, duhet bërë një sakrificë, një mund. Edhe unë kështu e kam arritur me një sakrificë me forcat e veta, pa ndihmën askujt. Jam munduar gjithmonë që të mbaj punën time. Dhe mbi të gjitha është kuraja, po pa të kuraja çdo gjë arrihet. Si keni arritur ta thyeni këtë mentalitet rom? Si e kam arritur? Unë këtë e kam mentalitetin e romëve. Unë gjithmonë, domethënë, jam munduar që ta thyej vetë me forcat e mia, duke qenë gjithmonë një nën shëmëllore, një nën e tre fëmijëve, jam munduar dhe jam përpjekur gjithmonë që dhe fëmijët edhe vetë t'i fut në këtë biznes. Edhe fëmija më kanë, njëri nga djemtë më kanë një biznes dhe njëri punon në një institucion rom. Jam munduar dhe jam përpjekur gjithmonë që të mbaj një lidhje të shëndosh si në shoqërinë rome, gjithashtu dhe në familje. Unë që e Marinela Kosturi, unë studioj në shkollën Iraklit Erova, jam nxënës e vitit të dytë. Në shkollën Iraklit Erova kemi 5 nxënës nga komuniteti rom që studiojnë këtu. Çfarë vështirësi keni hasur që keni arritur deri këtu? Vështirësitë, në radhë të parë jam ndeshur me mentalitetin e komunitetit tim. Familja ime është ajo që mua më ka mbështetur më shumë në çdo hap të jetës time. Çfarë mesazhi do t'ju përcjellni femrave të tjera rome? Unë e kam thënë gjithmonë edhe rita them përsëri, pa arsimim nuk ka integrim, sepse vetëm me arsimim neve mund të integrohemi dhe mund të arrim shumë mirë. Prandaj i them gjitha vajzat të komunitetit rom, ndiqni arsimin, sepse pa arsimim nuk ka integrim.
Dedikasem të shunas o interviste ka ledham. Hani krom nendar, amari emisioneste so le si ka vena. A ka le romnake pag leo mentaliteti tradicional romantikane. Ka le le put roli sar o roma istale barabare romenzar. Sar isi të lafi. Miranda Feza. So profesioni e butja ko qeresa. Me akna, krav butik o jek fondacioni, ka i si ajoti pen e tik nengo, palat ko treningora profesional na e tërnenj. So zori pen në ka dan tu të breshende ka i si në në kate? Me si nëm katar i romani komunitajta, em normal nuk ka i si ne manje pares, kaj te qerapas kotor ki romani organizata. E se në masko katar ojek romna, kaj gjirdom ki, o, ki